Gjash muaj pas lindjes së qikës, në një rast gëzimi kunatat njohën besën e tyre. Nuk kanë ardhur kur me pa, e me bo për hajë. Për shëndetje, doja të kërkoja dhe unë një mendim tuaj për një situatë të cilën gjendëm tash. Para 3 vite shumartova me dashuri. Isha 2 mushe e 7 zanë dhe që në momentin që u morvesh të zania ime filluan krisjet e para me familjen e burrit. Burri që në fjes ja kishte bërë të qarë familjes e ti që do të dilnin të jetonim me qera, pasi nuk ishin kushtet e atila që tjetonim të gjithë bashk. 3 muaj pas martesës, pas 3 muaj sherë burri me familjen a i vendosi që të largoshim, por familja ti nuk donte. Nejse, u larguam dhe që natën e parë që ne ishim larguar, filluam edhe përqarjet. Vjeri bashk me vjerën nuk në lanë fjallë pa në thanë. Mua dhe të birit normalisht kunatat po ashtu arritën deri në atë pikë sa nuk në lanë fjallë pa në thanë. Kua kalonte dhe ato çdo dite mernin në telefon duke share ofenduar. U lash zotin. Ditën që sola në jetë vajzën time në spital ma jetën prindit e burit dhe kunati, ndërsa motrat e ti as njëra. 6 muaj pas lindjes së qikës, në një rast gëzimi kunatat njohën besën e tyre. Nuk kanë ardhur kur me pa, e me bo për hajë, por që në asnjë mënyrë nuk u lash të prekin sepse s'kishin lënë fjalë pa na thënë dhe për vajzën. Tani pas 3 vitesh të gjithë kërkojnë të kthehemi prapë në shtëpinë e tyre, dhe motrat e ti kërkojnë të na takojnë e të hyjnë e dalim të njëra tjetra. Dhe duke qenë se jemi me qera, burri po mendon të kthehemi, ndërsa unë kur mendoj që ka thënë asë që dua ti shoh me sy. Mbase u zgjata pak, por do t'ju lutesha të më jepni një mendim. Si do të veproni ju në këtë rast? Do të ktheheshit sërish duke i falur të gjitha.